ose forma e vlerësimit të tyre. Por, këtu mendohet se hajtë se e kalova sot, unë do të prish këtë, do të jap një vler X, dhe më pas këtë meret me gjyqe. Po, marje me gjyqe, mos dënje vlerës reale të ndërtimit, të dëmit që bëhet, personi dëmtuar drejtohet gjukatës. Në momentin që drejtohet gjukatës, tu kemi kosto, por kosto që nga në njerë duken në vjetë për gjithë mësit vogla, por mund të shkojnë edhe 50% të vlerës të dëmit. Në momentin që ishte, në momentin që do të ishte dhënë zgjidhja që në fillim, nuk do të ishte shtuar kjo kosto shtetit shqiptar. Nuk është vetëm kostoja nga gjoba që marim në fund. Janë tarifat. Ju tentuat që ta prekni pak më parë, dhe doja që ndaleshin pak aty. Tek gjitha tarifa që ne duhet të paguajmë dhe përgjatë një procesi, apo jo? Që nuk janë të vogla. Nëse do të marim, në vlerë të përgjithshme, mund të shkojnë edhe 50%. Të vlerës detyrimit. Në qoftë se po diskutojmë rastin Begeti, vlera është 110 milion, por ajo ka interesat që nga momenti daljes së vendimit, dhe çdo ditë që nuk ekzekutohet, gjenerohen interesat e saj. Aty, në atë vendim, kemi pasur shpenzime si shtet shqiptar, kemi pasur shpenzime për përfajsimin. Tashmë do të kemi tarifën përmbarimore që po vjet në ekzekutim, dhe kjo e ngarkohet debitorit, në këtë rast shtetit shqiptar. Pra ajo vlerë 110 milion, unë parashikoj që mund të të vedhe 150 milion euro. 150 milion, mendoj, pra, do me thonë duhet parë, si pas, duhet të flasim. Po flasim për sekuestrim të aseteve, mund të flitet dhe për sekuestrim të aseteve në vlerën 150 milion euro. Po, dhe jo vetëm kaq. Duhet të theksoj me këmbgulje që nuk kemi vetëm sekuestrim asetesh, por kemi drejt për drejt ndalimin e të ardhurave që do t'i vinë buxhetit shtetit nga subjektet palë të tretat shtetit shqiptar që kanë detyrim për të paguar tatimet në Republikën e Shqipërisë. Se kjo është shumë e rëndësishme fakt për të theksuar si çështje. E qartë. Do të shohim çfarë